Paqja e Zotit qoftë me ty, Birim. Paqja e Zotit qoftë edhe mbi ty, babi, po të prisja. Çfarë po bëje, djalim? Sa po mbaroja detyrat e mia të shtëpis, babi. Dhe a i përfundove? Edhe pak, babi, edhe një fjali kam për të shkruajtur. Mirë, mbaroj detyrat e shtëpis dhe në dashtë të Zotit do të tregoj një histori profeti sonte. Historinë e një profeti, faleminderit shumë, babi, me lejo vetëm një minut, atëherë dhe do të mbaroj këtë fjalin shpejt. I mbarova detyrat e shtëpis, babi, a mund të më tregosh historinë? O, sa mirë, sa shpejt, kaq kurioz apo jo? Në rregull, atëherë, sot do të tregoj historinë e profetit Nuh, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Kush ishte ai, babi? Do të ta tregoj unë, Birim, tani dëgjo me vëmendje. Me emrin e krijuesit. Historia e profetit Nuh, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Krijuesi i madhëruar dërgoi profetin Nuh në tokë 1000 vite pasi dërgoi profetin Adam, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Dhe popullsia në tokë ishte shumë fishuar në këtë kohë. Dhe, gjatë kse kohë, shejtani mallkuar kishte luajtur me truket e tij të pista mbi njerëzimin, dhe njerëzit kishin filluar të adhurojnë objektet, idhujt. Ishte kjo kohë kur Zoti dërgoi një profet tjetër në tokë, Nuhun, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, që t'i drejtoi njerëzit përsëri në rrugën e drejtë, por nuk do të ishte një punë e lehtë për profetin. Friksojuni Zotit dhe bëni çfarë krijuesi kërkon, bërtiste profeti tek të gjithë. Por njerëzit nuk donin të dëgjonin. Ata tundin kokat dhe vazhdonin duke adhuruar idhujt. Profeti ishte një orator i shkëlqyer dhe ishte shumë i duruar gjithashtu. A nuk e kuptoni që ishte Allahu, ai i cili e krijoi të gjithë botën, bërtiste profeti. Ishte Allahu, ai që e krijoi diellin, hënën dhe yjet që ju shihnin në qiell. Ai krijoi lumenjt, malet, pemët dhe gjithçka që ju shihni përreth. Ai krijoi të gjitha këto për ju dhe vetëm për ju. Atëherë pse nuk tregoni as pak respekt për atë? Pse po i adhuroni këto idhuj? Por njerëzit i kthyen shpinën atij duke i thënë: "Ha, kush je ti që na këshillon ne? Ti je thjesht një njeri. Dhe ne mendojmë se ti po gënjen. Ik larg dhe na lë rehat." Por kishte edhe njerëz të mirë në tokë gjithashtu, shumica e të cilëve ishin të dobët dhe të varfër. Ata i dëgjonin fjalën e profetit dhe e kuptuan që po mëkatonin kur adhuronin idhujt. Tani kishte dy grupe të ndryshme njerëzish në tokë. Njëri grup që adhuronte Zotin dhe tjetri që vazhdonte të adhuronte idhujt. Nuhu, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, vazhdoi të predikonte tek njerëzit për shumë vite. Adhuruesit e idhujve u lodhën nga mësimet e profetit. "Ti ke predikuar gënjeshtra për shumë kohë," than ata. "Ne do të godasim me gur, në qoftë se ti nuk ndalon." Por profeti i injoroi ata dhe vazhdoi të thërriste njerëzit në rrugën e drejtë, pa lodhje. Ai predikonte tek ta ditë e natë. Në shumë raste, ai goditej me gur nga adhuruesit e idhujve, ndërkohë që predikonte tek turmat. Ai goditej edhe me shkopinj. "Ti nuk je ndryshe prej nesh," bërtisnin adhuruesit e idhujve. "Ti nuk je profet. Ti je thjesht një njeri. Dhe pse duhet që ne të dëgjojmë ty?" "Po ju tregoj të vërtetën," i thoshte profeti. "Ju po më katoni duke adhuruar idhujt." Por njerëzit nuk dëgjonin dhe ata e rrihnin përsëri. "Unë friksohem për ju, Zoti do t'ju dënoj një ditë," i bërtiste profeti atyre. Por njerëzit nuk ishin turp dhe thonin: "Ai ishte ignorant, mos e dëgjoni atë." Gjithë kjo dhimbje nuk e ndaloi profetin së thirrur i njerëzit. Ai vazhdoi të predikonte tek ta për 950 vjet. Mosbesuesit vazhdonin të talleshin me profetin, dhe tashmë
ata i kishin quar gjërat shumë shumë larg. Ndërkohë Nuhu ishte i zhgënjur me ta. Dhe ndërkohë, numri mosbesuesve vazhdonte të rritej e të rritej. Një natë, teksa profeti po falej, krijuesi plot fuqishëm i foli atij. Mos u mërzit, Nuh, i tha Zoti profetit. Ti bërë atë çka të kërkua të bësh. Unë do t'i dënoj të gjithë njerëzit në tokë për mëkatet e tyre. Çdo kush në tokë do të vdes, përveç muslimanëve dhe kafshëve, tha krijuesi madhërueshëm. Si hap të parë, Zoti i kërkoi profetit të mbjell shumë pemë. Nuhu nuk e dinte arsyen për këtë. Por ai dëgjoi Zotin dhe vazhdoi të mbjell pemë siç ishte thënë. Ai kërkoi gjithashtu të gjithë besimtarëve të mirë që e dëgjonin atë, që të bënin të njëjtën gjë. Ata e bën këtë gjë për më shumë se 100 vjet. Pas shumë viteve, Zoti madhëruar i foli profetit përsëri. Kësaj radhe, i kërkoi profetit që të fillojë ndërtimin e një anijeje. Duhet të jetë një anije gjigande, e cila duhet të akomodoj çdo kafsh të kësaj bote, tha krijuesi. Profeti ishte i çuditur, pasi ai nuk e dinte si të ndërtonte një anije, dhe askush nuk ishte ndërtuar një anije më përpara. Pavarësisht kësaj, profeti filloi të ndërtojë anijen me ndihmën e ndërtuesve. Si fillim, ata bën planet për ndërtimin e anijes. Askush nuk e di madhësinë eksakte të anijes. Disa thonë që kishte gjatësinë 180 metra, dhe disa të tjerë thonë se ka qenë 730 metra i gjatë. Sado e gjatë të ketë qenë, rëndësi ka që ishte anije gjigande. Ne do të ndihmojmë të ndërtosh anijen, thanë fëmijët e tij dhe besimtarët, teksa ju bashkuan profetit. Së pari profeti duhet të zgjidhte një vend për ndërtimin e anijes. Ai zgjodhi malet shumë shumë larg nga qyteti. Profeti mblodhi veglat dhe u nis për të ndërtuar anijen. Ata filluan duke prerë pemët për trurin, të njëjtat pemë që ai kishte mbjellur 100 vite më përpara. Dhe pastaj, ata filluan të ndërtonin anijen sipas planit. Burrat punuan shumë fort, natë e ditë për të ndërtuar anijen. Kur mosbesuesit e pan profetin duke ndërtuar një anije në majtë të malit, ata filluan duke e tallur atë. Je një plak ignorant, thonin ata. Pse të duhet një anije kaq e madhe? Ndërkohë të tjerë thonin, dhe si do ta çosh në det? Do ta merrni vesh shumë shpejt, i thoshte profeti. Njerëzit nuk e dinin pse profeti po e ndërton anijen, dhe ata mendonin që profeti ishte çmendur. Profeti dhe njerëzit e tij punonin fort, dhe pas shumë muajsh, anija ishte më së fundmi gati. Ata më pas falënderuan Zotin që i ndihmoi me ndërtimin e anijes. Koha e përmbytjes po afrohej dita ditës. Një natë, krijuesi i tha profetit që ai do ta përmbyste tokën në ditën kur profeti të shikonte ujë duke dalë nga soba në shtëpinë e tij. E shikon? Kjo anije gjigande e ndërtuar nga profeti kishte tre ndarje të ndryshme. Për çfarë duheshin tre ndarje të ndryshme, babi? Ata ishin për tre lloje të ndryshme të kafshëve anije. E para ishte për shpendët, e dyta ishte për njerëzit, dhe e treta ishte për kafshët. Mashallah, sa brillante! Po, birim. Dhe ndërkohë që dita e përmbytjes po afrohej, kafshët dhe shpendët filluan të mbërrin një nga një. Ata po vinin në çifte, një femër dhe një mashkull. Kishte elefant, xhirafa, luan, lepuj, papagaj. Dhe së shpejti, anija u mbush me të gjithë parietetet e kafshve dhe shpendve të tokës. Dhe një ditë, si që kishte thënë Zoti profetit, uji filloi duke dalë nga zjarri i sobës në kuzhinën e tij. Kjo ishte shenja që Nuhu po priste. Ai e dinte që koha e përmbytjes kishte ardhur. Kur doli jashtë, ai vuri re që kishte filluar duke rënë shi gjithashtu. Pa humbur kohë, ai vrapoi dhe të rriti të gjithë besimtarët e mirë që e kishin ndihmuar me ndërtimin e anijes. Ai kërkoi të gjithëve të hipnin në bordin e anijes sa më shpejt.
Mos besuesit nuk e kuptonin çfarë po ndodhte, kështu që ata vazhdonin të talleshin me profetin. Shikojeni budallajin plak, thonin ata, çfarë do të bëj ai me gjithë ato kafshë dhe njerëz? Profeti i njëroj ata dhe i tha shpejt grave dhe djembe të ti të hipin nga anija. Të gjithë ju bindën, përveç njërës prej grave të ti dhe djalit të ti, të cilët nuk ishin djekës të ti. Unë do të shpëtoj veten ti me vet nga ujë, tha djali i ti, mos u merakos për mua. Nivellet e ujit ishin rritur tashmë, kështu që profeti vrapoj për të hipur nga anija. Një përmbytje shpejt nisi, dhe niveli i ujit u rrit shpejt. Si përpaqja e tokës lëvizi, dhe dyshemet e oqeaneve u ngritën së shpejti, duke e çuar ujin në tokat e thata. Shirat nuk pushonin për orë të tëra. Tashmë njerëzit e kuptuan që ajo çfarë kishte predikuar profeti ishte e vërtet. Dhe vrapuan drejt maleve për të shpëtuar. Profeti pa gruan dhe djalin e tij që kishin gjitur një mal për t'u arratisur nga uji. Kështu që ai bërtitje dhe i tha: "Hipni në anije të shpëtoni veten." Por ata e ignoruan atë dhe u ngjitën në majën e malit. Por pastaj një val e madhe, më e madhe se mali ku ato po qëndronin, erdhi dhe i goditi duke i vrarë që të dy. Këto val të mëdha i vranë edhe të gjithë mosbesuesit e tjerë. Uji vazhdonte të ngrihej dhe ngrihej, dhe pas disa kohësh, toka u mbush totalisht me ujë. Pastaj, Nuhu, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, tha: "Bismillah." Kur profeti tha këtë fjalë, anija filloi të lundrojë. Shirat kishin pushuar tashmë, por e gjithë toka ishte e mbushur me ujë. Profeti e dinte që i duhej të lundronin për një kohë shumë të gjatë. Por a nuk ka një tjetrën kafshët? Si jetonin bashkë në paqe? Anija kishte 80 njerëz në të, dhe profeti kishte marrë masa për të ruajtur mjaftueshëm ushqim për njerëzit dhe kafshët. Krijuesi kishte planifikuar të gjitha birim. Ai e bëri anijen të përshtatshme edhe për delen e urtë, por edhe për luanin e egër. Të gjitha kafshët e egra ishin të lodhura nga një ose disa sëmundje. Kështu që të gjitha kafshët po bashketonin, por profetit po i hapeshin shumë të lashe për shkak të mimbe. Ata ishin kudo, duke vrapuar lart dhe poshtë, duke kafshuar këtu, duke kafshuar atje. Ata ishin problematikët më të mëdhej në anije. Dhe kur Nuhu ju lutë Zotit, krijuesi krijoi macet. Dhe pak pas krijimit të maceve, mint filluan duke u sjell mirë gjithashtu. Dhe ashtu, krijuesi madhërueshëm zgjidhi shumë probleme që profetit i duhej të përballonte gjatë udhëtimit. Ata kishin lundruar për rreth 150 ditë deri tani. Dhe ata nuk mund të shihnin tokë në asnjërën nga drejtimet. Profeti dhe njerëzit pritën për shumë ditë. Pastaj profeti vendosi të dërgoj një korb për të parë në qofë se shikon të tokë në ndonjë drejtim, por korbi nuk u kthye kur. Më pas, profeti dërgoj një pëllumb në kërkim të tokës. Pëllumbi fluturoj largë, dhe pas disa ditësh u rikthye me një degull iri në sqepin e ti. Profeti dhe familja e ti ishin shumë të lumtur, pasi e dinin që ishin afër me tokën. Anija lundroi më andej për disa kohë, dhe më së fundi arriti në majën e malit Xhudi. Profeti tha: "Bismillah," dhe anija ndaloi së lundruari. Pasi udhtoi për më shumë se 150 ditë, udhtimi i tyre kishte përfunduar më në fund. Profeti i lëshoi të gjitha kafshët, shpendët dhe insektet të parat në tokë. Ata dolën dhe ripopulluan tokën përsëri. Profeti dhe besimtarët e tjerë dolën nga anija, dhe gjëja e parë që ai bëri është që të vendosi ballin në tokë në seçte. Dhe ai ishte një fillim i ri për racën njerëzore. Kjo ishte një histori shumë e bukur, babi.
Mashallah, jam i gëzuar që të pëlqeu, biri im. Po tani të të bëj disa pyetje nga historia. Po, babi. Në rregull. Më thuaj, pse e dërgoi krijuesi madhërueshëm profetin Nun në tokë? Ai e dërgoi profetin për t'i drejtuar prap njerëzit në rrugën e Zotit. Esakt, biri im. Tani pyetja tjetër. Pse nuk e dëgjuan njerëzit fjalën e profetit? Njerëzit në tokë mendonin se ai po i gënjente ata dhe se ai ishte thjesht një njerëz si të gjithë të tjerët. Shumë mirë, Amir. A mund të më thuash se kush hipi në anije së bashku me familjen e profetit? E di unë përgjigjen, babi. Besimtarët hipën në anije, gjithashtu. Edhe kafshët, shpendët dhe insektet hipën në anije bashkë me to. E sakt përsëri. Dhe tani për pyetjen e fundit. Më thuaj emrin e malit në të cilën anija ndaloi më së fundmi. A ishte mali Xhudi, babi? Këtë drejt, birim. Mashallah, ti më dhe të gjitha përgjigjet e sakta. Faleminderit, babi. Në rregull, kaq për sot. Do t'rregoj një tjetër histori nesër, birim.